Lideri i opozitës Ruzim Basha u shpjegoi fasonve masat që Partia Demokratike do të marrë kur të vinë në pushtet, për të ndihmuar ata të kapërcejnë krizën e krijuar si pasojë pandemisë së koronavirusit. Sipas Bashës, aplikimi i taksës së sheshtë dhe ulja e çmimit të naftës e energjisë elektrike do të ndihmojnë këtë sektor. Taksa e sheshtë 9% është një ulje jashtëzakonisht e madhe krahasuar me taksën 50% që ju paguani. Çmimi i naftës 240 lekë të vjetra për litër karburant i shtuar në këto 8 vite. Çdo litër naftë prej ditës parë që qeverisë dalë nga vota 25 prillit do të jetë 240 lekë më i lirë. Basha ka premtuar se kur Partia Demokratike të vinë në pushtet do të marrin fund vonesat në rimbursimin e TVSH-s. Rimbursimi i TVSH-s në gjithë sektorët ekonomik është kthyer në një ankth të paparë. Pa diskutim, në një kohë krize, detyra e qeverisë, detyra e parë e qeverisë është të mos të abonojë rimbursimin e TVSH-s. Sipas Bashës, nëse zbatohet plani i Partisë Demokratike në vitin 2022, biznesi fason do të rrimë këmbët. Dhe ne besojmë se me masat që kemi prezantuar, jo vetëm për sektorin tuaj, por edhe me masat specifike për sektorin tuaj, rrimë këmbja e industrisë së fasonve në Shqipëri është plotësisht e mundur brenda 12 deri në 18 muajve të parë. Lideri i opozitës Basha ka theksuar se programi i Partisë Demokratike nuk është thjesht një paketë premtimesh elektorale, duke u angazhuar për zbatimin e tij nëse fiton zgjedhjet në 25 prill.